Imagjinoni nëse do të thuhej se këto momente janë momentet e fundit të tuat në jetën e kësaj dynjaje. Janë momentet e ndarjes me këtë botë. Ajo që lind si pyetje është se çfarë do të kishe marrë prej kësaj bote? A do të marrësh pasurinë tënde, postin, punën tënde? A do të marrësh shtëpinë tënde, familjarët me vete? Sigurisht që asgjë prej kësaj, as postin tënd, as pasurinë tënde, as makinën tënde dhe asgjë. As pronën tënde. Allahu Jalla wa Ala thot në Kur'anin Kerim, në ajetin kuranor ku i drejtohet njerëzve, ditën e Kiametit. Tashmë sot ju po vini veç e veç. Pra o ju njerëz, ju po vini secilin vete. Pra veç e veç, sikur se ju kemi krijuar krijimin e parë. Pra ashtu sikur se njeri u lind i vetëm, ashtu dhe vjen tek Zoti i vet subhanahu wa taala i vetëm. Pra dhe ti do t'jesh i vetëm, do t'vish i vetëm tek Zoti yt subhanahu wa taala. Pa pasurinë tënde dhe pa asgjë, pa pasurinë, pa postin tënd, pa punën tënde. Kur them punën, do me thënë pozicionin e punës që ke.